po të përdej pash. Të ndëruar me Sabir Mbelioni, një miktimin, Jahir, tash të parë se nuk të pava Jahirin, pronarin e kompleksit më të mirë turistik në Preval. I dëshëroj pushimet e kançme, mikutin të ndërnu. Po të përvej i pash të rendime, e ti që mjesi modan dhe. Beni, po të përvej i pash të rendime, e ti që mjesi modan dhe. Aman, aman, ta kam njo ta kam jo moj bukurine qim se dhe ka linim në nëndje. Hajde, dollan pëngjere synin e kune ta pash qova ju modra kimi se marsha la për tash. Hey, marsha la ka me pan, e rakhi jam ka zan. Shumi është të i voge, e dalë me shumë niza. E niza kanë me qu, e letra du me qu. Oh, marë shumë në i voge, s'ka kush me t'i kjenu. As me nëse ki me deke edhe u izi ka me dhullu bukurin ma i bukuri i prishe me nje nje me tri. Dëruar me Sabir, një përshëndetje të veçantë që do ta bëj për vllahun tim Shkodran, Denis Hoxhën. Po Denis, a e këtu? Hajde!
Haydi Şkodrane. Haydi. Bukuria buza gaz imuşuna melaraz. Bukuria buza gaz imuşuna melaraz. Yola yola forsi bata. Bukuria plöke jata. Yola yola forsi rika. Yola yola por Sirica, y por Sirica te indica. O sama que sama cui pare, o popa va. E c'è mie di tenere per sciamare, o popa va. E pasciare. We'll be right back.
ഫലം ദേശം.